Të flasësh për seksin në vitin 2010 është ende një temë e cila kërkon impenjim të veçantë, sidomos kur kjo duhet bërë publikisht. Në kohën para viteve 90 sigurisht që kjo gjë ishte tërësisht ndaluar, të thuar se nuk ekzistonte si proces, por tema bëhet më e ndjeshme kur të takon të flasësh për seksin në moshën që konsiderohet si normalja në thojza. Seksi në moshën 16 vjecare. Sa është numri i femrave që kryen marrëdhënie seksuale në këtë moshë dhe si ka ndryshuar ky numër me kalimin e viteve. Prindërit apo sistemi pedagogjik janë ende steril në këtë pjesë dhe thuajse nuk flasin për temën. Por në zë të gjithë pranojnë se mosha kur femrat kryen marrëdhëniet e para seksuale është ulur ndjeshëm. Nga njëra anë qëndron trysnia e opinionit të shokëve dhe miqve që thonë se sot është turp të mos kesh një të dashur. Opinion që çon adoleshentët në krahët e personit të parë që takon. 46% e femrave nga mosha 14 deri 19 vjeç kanë kryer të paktën një herë marrëdhënie seksuale. Mosha mesatare kur të rinjt aktualisht bëjnë seks është 17 vjeç. Presioni është akoma më i fortë në lidhje me marrëdhëniet seksuale dhe nga ana tjetër, mentaliteti tradicional i shoqërisë sonë bën që vendimarrja e të qenit apo jo seksualisht aktiv të kthehet në një ankth. Moshat kur femrat mund të jenë seksualisht aktive, sipas ekspertëve, ka ndryshuar me kalimin e viteve. Për shkaqe nga më të ndryshmet, femrat sot e kanë më të vogël moshën kur mund të kryen marrëdhënie seksuale, sesa në të shkuarën. Por ky është një cikël i gjatë problematikash, të cilat kërkojnë vëmendje. Mediat dhe imazhet me të cilat ato bombardojnë shikuesit kanë pasur jo pak ndikim. Mjaft të kujtojmë këtu modelet e firmave të njohura, të cilat kanë një moshë mesatare 14 deri në 17 vjeç. Kinematografia gjithashtu ka kaluar në faza të ndryshme të ekspozimit të imazheve seksuale. Të rinjt, sidomos ato të shkollave të mesme ose pak më herët, për shkak të proceseve kontradiktore të natyrshme që përjetojnë, si pjekuria seksuale, gjithnjë e më e hershme, në moshë gjithnjë më të vogël, ka një kapërcim të rrufeshëm nga mentaliteti frenues i dikurshëm, çka e bën situatën në disa raste shqetësuese. Mi mbrëma të nderuar teleshikues që flas nga studio e emisionit Opinion, si çdo të hënë martë mërkur në orën 22:30 në këtë sezon dhe të njëjtën në orën 21 në një emision i cili lidhet me një nga ato tema shumë diskutuara, por gjysmë tabu. Them gjysmë tabu sepse padyshim mentaliteti ka ndryshuar në 20 vitet e fundit, po vijon të mbetet ende problematik, qëndron ende në ato tema bisedash që shpeshherë zëri bëhet më i ulët kur diskutohet. Lidhet me raportet seksuale, sidomos tek të rinj dhe sa ka ndryshuar ato në vitet e fundit. Kur them sa ka ndryshuar kam parasysh zhvillimet në shoqërinë shqiptare, por padyshim mund shihet në një këndvështrim dhe me të gjerë në raportin e ndryshimit këtyre raporteve, pra të moshës këtyre raporteve seksuale edhe në botë. Në një studim të fillimit të viteve 90, mos gaboj ka qenë viti 1993, që ishte kryer nga një shoqëri, nga një NGO gjermane, mosha mesatare e femrave në Shqipëri, pra po flas për femrat që kishin kryer raportin e parë seksual rreth moshës, midis moshës 18 dhe 19 vjeçare. Ndërkohë që studimet më të fundit, ka të paktën 3 prej tyre që mund t'i klikoni dhe gjeni në internet, rrëfejnë që mosha mesatare është ulur duke shkuar tek 17 vjeç, pra rreth 2-3 vjet, rreth 1 deri në 2 vjet më pak se sa ajo që ka qenë 20 vjet parë. Por në realitet pretendohet ose ka mjaft njerëz që mendojnë që raportet seksuale në midis të rinjve sot janë nën moshën 16 vjeç. Kjo temë, e cila është bërë një nga temat më të prekshme edhe të mediave europiane, pra shumë prej emisioneve, kanaleve televizive dhe emisioneve të ngjashme e kanë diskutuar vazhdimisht të pra seks nën moshën 16 vjeçare, vijon ose mund të vijë dhe të kthehet në një debat dhe në Shqipëri, për arsye se 16 është kufiri i asaj që mund konsiderohet mosha e lejuar ose mosha legalisht e lejuar. Po a ka ndodhur, pra çka ndodhur realisht me raportet seksuale? A janë bërë këto më të vogla? Si ndikojnë ato tek të rinj? Ndikojnë pozitivisht apo negativisht? Për diskutuar mbi këtë çështje, unë kam ftuar sot 6 persona, duke nisur nga zonja Mirela Rista, doktore e shkencave, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Për të vazhduar më pas me zonjën Denata Toçe, psikologe, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ema Andrea, aktore e njohur, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Julinda Dhamo, drejtuese e Relli Albania, të prezantoj kështu. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Profesor Montupja, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Më stresoni gjithmonë, sa herë ju kam studio përpiqem mos bëj gabime në gjuhën shqipe. Dhe megjithatë bën. Prap bën. E di që bëj, prandaj u kujdesa që mos kisha. Gëzim Turshi, psikolog. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, profesor.
Pra, sikur se thash, tema kryesore lidhet me atë që konsiderohet limiti i marrëdhënieve seksuale. Zonja Arista, meqense ju jeni më në kontakt të përditshëm me këtë temë, a është zvogluar, po flas tani në terren shqiptar, por mund ta shihni edhe më gjerë, është zvogluar koha në cilën të rinjt kryejnë raporte seksuale. Më pas do ju pyes pasaj sa është problematike, sa është pozitive. Kontaktoj me vajza gjithnjë më të reja në moshën 16 vjeç, që pikërisht kjo është ajo që është problematike, një moshë e vogël, limiti, të cilat vinë dhe prezantohen me shqetësimet apo me problematikat që sjell fillimi i hershëm i marrëdhënieve seksuale. Na duket shqetësuese sepse dhe e din që ky nuk është një akt, një veprim i mirë për shëndetin e tyre, pra i parakoshëm dhe me ndonjë problematik, dhe megjithatë vinë dhe reflektojnë pak ndaj asaj që ka ndodhur, kërkojnë vetëm zgjidhjen e problemit që mund të jetë krijuar nga ky moment. Normalisht rreth çfarë moshe evidentohen aktualisht? Dhe si ka ndryshuar në raport me vitën parë, sepse ju keni një eksperiencë? Kemi kontakte për një moshë rreth 16 shpesh, por edhe më të vogla. Më të vogla, sidomos nga vajza që i përkasin ose jo që ndjekin apo rregullisht apo edukimin shkollor, që janë fëmijë që edhe jo me kondita dhe ndjekje të mira sociale, por që jo me vëmendjen e familjes, nëse i konsiderojmë kështu. Ta quaja. Përpara, po flas rreth 10-15 vjet më parë, cila ishte pak a shumë mosha? Ishte më e madhe? Ishte një moshë tamam ajo që duaj, e pjekurisë plot seksuale, mbi 18 vjeç. Mbi 18 vjeç. Dërsa sot ka rënë, ju thoni, dhe nën 16 vjeç. Dhe nën 16 vjeç. Ky është një fenomen që shfaqet. Vajzat klasës 8, klasës 9, tash jo se që i takon dhe dikur vitit parë gjimnas, që vinë dhe kanë probleme pasojë fillimit hershëm të këtyre marrëdhënieve. Ky është një fenomen urban apo edhe rural? Pra është një fenomen që ndodh kryesisht në qytet apo ndodh në fshat, sepse ky është pjesa. Kontaktojmë më shumë vajzat të Tiranës, por që dihet Tirana sot është një metropoli madh dhe ka të niveleve të ndryshme. Problematik jo vetëm e zonës rurale, jo vetëm. Bile mund thuash që tentojnë dhe ecin më përpara për të provuar dhe për të hyrë në jetën e hershme seksuale vajza të qytetit. Të cilat diskutojnë midis tyre, ju duket një zgjidhje dhe një prioritet në krahasim me moshatarët nëse arrin që ta kryejnë këtë marrëdhënie të hershme. Çfarë informacioni kanë në përgjithësi kur ju kontaktojnë? Kanë informacion apo thjesht kanë kryer marrëdhënien dhe nuk kanë një informacion shumë të... Nuk kanë informacion sepse marrëdhëniet shumë herë janë pa mbrojtura. Ato hynë në marrëdhënie komplet pa përgatitura për ta përjetuar mirë atë akt i cili shumë herë do edhe përgatitjen shpirtërore. Çdo më thënë përgatitje shpirtërore? Ndihen të traumatizuara kur vinë dhe kanë këto probleme dhe reflektojnë për atë që ka ndodhur në një moment mbase jo shumë koshient. Zonja Toçara, ka një diferencë midis Shqipërisë dhe vendeve tjera, po e quaj europiane ose edhe më gjerë në lidhur me limitin e moshës në cilën kryen raporte seksuale? Sigurisht që po të referohemi vendeve të tjera europiane, këto eksperjenca e ka kaluar vite më përpara, ne jemi disi me vonesë, dhe unë nuk do ta quaja domosdoshmërisht si diçka negative faktin që marrëdhënia seksuale kryhet në një moshë paksa mesatarja është më e hershme tashmë në Shqipëri, për shkak të mentalitetit që ka zgjatur dhe për shkak të kohërave që kemi kaluar, kjo ende duket një çudi për ne, megjithëse mbetet pjesë e gjysmë tabu. Pak me zëtullet, po. Po, ne vazhdojmë akoma ta flasim me zëtullet të pjesë, madje edhe kur themi fjalën seks ose seksualitet, ju thoni prap atë ose atë gjë. Nuk shpreheni duke thënë seks ose seksualitet ose jo ju, po flas në përgjithësisht, ne kemi tendencën për të thënë atë, ato, asaj, nuk paraflasim me gjuhën e plot për të thënë seks dhe seksualitet, që shoqëria të mund të ambientohet edhe në aspektin auditiv. Kam përshtypjen të themi ne mbi një moshë caktuar, sepse tek të rinjt nuk është kaq tabu. Mos flasim pasaj për grupet, grumbullimi i grupeve se si flitet brenda grupit, po meqense më bët pyetjen çfarë ndodh tek Europa. Çfarë ndodh tek Europa? Unë mendoj ose çfarë vjet re ose çfarë konstatohet është që marrëdhëniet seksuale në moshë të hershme andej janë shumë më të përparuara sepse edhe informacioni vet, edhe modelet familjare dhe modelet sociale kanë një impakt më të gjerë për sa i përket seksualitetit ose japin një përqasje më të gjerë për sa i përket seksualitetit se sa vitet e fundit në Shqipëri.
informacionit tashmë është marrë shumë shpejt dhe në Shqipëri, sidomos me hyrjet mediatike dhe me hyrjet me prurjet që kemi si në aspektin mediatik, si në atë të shkruar dhe në atë televizive, sot informacioni është më i gjerë. Por andej, madje dhe prurjet që ne kemi nuk janë vetëm nga mediat, por janë dhe andej, vjen dhe që andej. Sigurisht që këto eksperienca janë më të hershme dhe më të kaluara. Pastaj diskutohet kjo pjesa e hershme. Diskutohet kjo pjesa e hershme të marrëdhënieve seksuale dhe në bazë të kulturave, që ndoshta më mbrapa profesori mund ta njohë më mirë se çfarë ndodh. Unë e them bazë kultura, kulturat të caktuara kanë sepse kulturat të caktuara fillimin e hershëm seksual e bazojnë në vetë kulturën e tyre që kanë. Traditën që ata kanë. Periudha e moshës së adoleshencës, se mos harrojmë, nëse flasim për moshën 16-17 vjeç ose nëse flasim nën 16 në kultura të tjera, kjo moshë ende nuk ekziston, kalon direkte nga fëmijëria në adultri. Periudha e adoleshencës është ende një periudhë që nuk merret në konsiderat dhe fshirë. Domethënë në momentin që ti je 14 vjeç, më kujtohet 14 vjeç dhëndër, ti tashmë quhesh burr ose grua për të martuar. Ose flasim dhe në vendet rurale sot, për shembull, një femër që është 15-16 vjeç, ende sot në gjykata shohim që fshihet mosha, nuk tregohet, bëjnë maksimumin që të bëjnë manipulimet të kësaj natyre. Kulturën tonë tillë në shoqëritë shqiptare? Të martesave po, ose të... Absolutisht po. Unë të paktën që kam një eksperiencë disa vitesh në gjykatën e Tiranës, diskutoheshe fort këto martesat me, më thënë se gjykata merr një vendim nëse e lejon martesën mbi bazën e moshës legale. Mbi bazën e moshës apo jo, dhe vije 3 dukshëm që ka çifte të vendeve rurale që vinë dhe duan të martohen me vajza 15-16 vjeç. Ende të papjekura, domethënë, sipas emrimit që është dhënë, sipas ligjit, po që duan të martohen dhe e kanë në kulturën e tyre, flas që për ta kjo gjë është krejt normale. Kërkojnë edhe justifikimin ligjor sepse ndërkohë madje është tipike që në vendet rurale të ndodhi që një vajzë në moshën 15-16 vjeç ku shifet pjekuria e saj fizike e jashtme, pse jo? Shkoj të martohet. Sigurisht. Profesor, ju keni studiuar në Francë në kulmin e atij që mund të quhet shpërthimi, s'po e quaj revolucioni seksual, po dhe shpërtimi të gjitha atyre tabuve që si në Shqipëri kanë ekzistuar edhe në shumë vende të tjera të Europës, por atje u thyen më herët. Në Francë, për shembull, ajo që na bënte përshtypjen e shqiptar 18-19 vjeçar, ishte që shikonim çifte që putheshin në rrugë. Po me karar. Në 68 pastaj plastik kështu bëj dashuri, bëj... Pra përpara 68-s dhe kur putheshin në rrugë krijonte një lloj problemi. Po, kishte përmbajtje, kishte njerëz, kurse 68-a që një çlirim ndër të tjera dhe seksual, tabuturan të gjitha, në të gjitha fushat, dhe pastaj kur vajta mbas 20 vjetësh vajta prapë bëra një master në vitin 88-89, unë atëherë ja vija fajin sidës, që ishte në kulmin e psikozës krijuar, por ishin më të përmbajtur pastaj, çudi. Ishin më të përmbajtur, rrugëve kështu, nuk ishte më i shpërthim, sepse ishte një gjë që të duhej bërë. Ishte përmbushur ajo... Po, ishte mbush kupa duhet derdhe. Kështu që edhe të ne do deret kohë, do mbushet, do ketë shpërthime, do ketë abuzime, do ketë probleme nga më të ndryshme, po do vi një kohë që la vjerë si do shkoj të vendit. Po e shohim aktualisht, ka një lloj abuzimi? Sigurisht që ka, po ka sepse nga frenimi, vazhdon akoma, si thuash, shfryrja, në kuptimin e fjalës frange, defulmosh. Do shkakoj, kanë qenë të ndrydhur, sepse të gjithë diktaturat, si në kone inkuizicione që lidhet vetëm me diktaturën apo lidhet dhe me një lloj mendësie pak bizantine që vjen? Lidhet me shumë faktorë. Do me thënë, është obskurantizmi, është mentaliteti, është... Diktatura kanë qenë dhe vendet slave nuk e kanë pasur këtë problem. Diktaturë Kuba nuk e ka këtë problem. Po, kanë qenë më të emancipuara se në ndonë se në diktaturë. Kanë qenë më të qytetëruara, në kuptimin e më të civilizuar, më të qytetëruara, në kuptimin më të lira. Është çështje kultura apo është çështje lirie vetëm? Unë mendoj që është dy, atë çështje kulturë, çështje lirie. Por sepse për diktaturat e ardhmja e ndritur flitet, si për fen, do vi Mesia, kështu që mirë po, këtë e kundërshton marrëdhënia seksuale, kënaqësia seksuale. E kundërshton, thotë, ç'është kënaqësia seksuale? Sot dhe këtu. Unë do bëj qef, do harroj parimet, gjërat mastore. Këtë diktatura si gëtit dot. Këtë që them unë e thon sociolog këtij fenomeni, ha? Dhe feja profesor ka. Po dhe feja zakonisht. Zakonisht shumë për sa i përket seksualit. Se feja thotë e ardhmja e ndrit parajsa. Ka një përqasje ndryshme mes katolikëve dhe protestantëve, gjithsesi brenda dhe ortodoksëve. Për mua ateisti vjetur, tolerant gjithsesi. Nëse ekziston parajsa, duhet ketë një shije orgazmike, pa diskutim. Profesor, sa tabu ka qenë raporti seksual, po quaj 20 vjet më parë?
Shikoni, Klasim Shqipëri tani. në Shqipëri... Jo ju që vinit nga Franca. Po të hapje, unë vajmë njësë për së prathi, po të hapje librin e materializmit historik, të kapitulli familja, që është familja socialiste, bashkësi ndjenjash, bashkësi idealesh, bashkësi shijesh, nuk flite fare për seksin. Në qoftë se njëri nga parte ishte impotent, familjes mund të ekzistonte, për të zbëjë fjalë fare. Nuk përmendoj fare. Jo, hapeni. Kishte ndarjen gjykat për këtë çështje? Kishte, po për të ruajtur nderin e, sidomos kur ishte mashkulli fajtori, se ishim shoqëri mashkulliste, jo. Unë dan mos përputhe karakteri. Si thoshin mos përputhe karakteri. Po e vërtetë dilte tek shpreha te fjala karakter 3 gramat e para. Profesor, për të njëjtën gjë për atë që quhet ulja e moshës raportet e parë. Unë mendoj që problemi uljes moshës së marrëdhënieve seksuale dhe shpërthimi seksualitetit fëminor tek ne është një fenomen që nuk besoj që është sui generis. Mund ta quajmë fëminor, quhet? Quhet fëminor, sepse realisht prirja për uljen e kësaj moshe është evidente, domethënë është tendencë dhe botërore. Është edhe tendencë botërore, është universale. Është një shqetësim universal. Po të lexoni librat që shkruajnë sot për të gjitha periudat e adoleshencës, qoftë për periudhën e pubertetit, të themi që është deri në moshën 12 vjeç apo 12 deri në 15 që është adoleshenca e ershme dhe adoleshenca e vonë, çështja e seksualitetit është bërë dominante për fëmijët dhe për të rinjt. Natyrisht tek ne ka shumë arsye. E para nuk janë vetëm tabut. Ne në fakt shoqëria jonë ka arritur një gjë shumë të mirë që kemi filluar të ligjërojmë për seksualitetin, kemi filluar të flasim për të... Aty këtu. Kemi filluar, sidoqoftë në krahasimet kaluarën kur ishte me gjutë prerë dhe nuk përmendej fare, siç tha profesor Tupja, dhe kjo është absolutisht e vërtet, as termi seks nuk përmendej, po thuaj gjini, për të mos e përmendur këtë, për të mos i dhënë ato konotacione seksualiste. Saksofoni u ndalua se kujtonte seksofoni. Pa diskutim. Prirja e uljes së moshës është një shqetësim vërtet social. Dhe ka ca arsye madhore. Është shqetësim social. Është absolutisht. Po është dhe debat social. Dhe debat social. Ka ca arsye që për mendimin tim janë ontologjike, lidhen me organizmin e fëmijëve, lidhen me zhvillimin e tyre hormonal, me zhvillimin e tyre fizik, me zhvillimin e tyre seksual, të cilat pragu i moshës së pjekurisë seksuale ka tendencë të ulej. Para se të vija këtu, do të ndje në kuadër të emisioni, lexova një studim që kanë bërë suedezët, natyrisht ata se kanë problemin se ne, nga 1850 në 1950 ishte ulur pragu i fillimit të seksualitetit rreth 3-4 vjeç. Dhe imagjinoni, flasim për nordik që nuk janë mesdhetarë si ne që jemi eruptiv. 850 kanë bërë studimin e parë dhe nga 1850 në 1950 është ulur rreth 3 vjet. Pra ulja një vit e gjysmë tek ne që nga për 20 vjet që nga... është jashtëzakonisht e madhe. Është jashtëzakonisht e madhe. Ky është një problem jashtëzakonisht i madh. Ajo që mua më bën përshtypje përveç veçorive që kanë të bëjnë me ontologjinë e fëmijës, ne kemi dhe disa faktorë social të tjerë që ndikojnë. Bombardimi që i bëhet fëmijëve, natyrisht kështu kur del nga një kafaz i hekurt, del domethënë pa rregull, dhe ne kemi dalë në rrëmuj nga një seksualitet i mbyllur në kafaz, nga një shoqëri gati viktoriane, unë do them konservatore se viktoriane është tjetër, me një moral krejtësisht të hekurt, ku jo fëmijët, po edhe të rriturit nuk i vinin rrotull kësaj pune shumë me kujdes. Tani më është hapur shumë. Bombardimi që u bëhet fëmijëve nëpërmjet televizionit ku nuk ka sens masë, nëpërmjet letërsisë pornografike që nuk kanë sens masë, nëpërmjet filmave që nuk kanë asnjë lloj, nuk po them për censur, interneti i cili është... Ju po flisni Shqipëri, po për shembull interneti është një problem universal, nuk e kontrollon dot vetëm Shqipërinë. Nuk po them të mbyllet, po them që tek ne ajo që është ndryshe nga perëndimi atëre, atje është interneti, atje flitet, por ajo që është ndryshe nga ne, atje ka instrumenta edukativ që ndikojnë në formimin e fëmijëve. Atje flitet për seksin, flitet për seksualitetin, flitet për veçoritë specifike të femrës, flitet për menopauzën, flitet për menstruacionet, flitet për kontaktin e parë seksual, flitet për çdo gjë. Ne nuk flasim. Unë para disa ditësh kam qenë në takim me disa studentë dhe gjimnazistë dhe kanë thënë hapur. Janë në universitet dhe thonë nëna dhe babai nuk na ka folur asgjë deri tani. Ky është një problem shumë i madh. Megjithatë, prapë evolucion është nga koha që thoshin kthe kokën kur puthen dy veta në televizor. Dhe e dyta, diçka tjetër duhet të them. Edhe diçka tjetër duhet të them, i dyti defekt shumë i rënd që duhet ta them publikisht këtu është roli shumë i dobët që luajnë psikologët tanë në shkollë. Roli shumë i dobët i lëndës edukatës seksuale, e cila është një skarcitet i vërtet.
Do më thënë, a i bëhet me gjasme. Nuk flitet me tamam, nuk flitet hapur. Shpesher vetë ata që japin lëndën kanë skrupuj, do më thënë, dhe nuk janë... Reflekton nivelin e përgjithshëm të shoqërisë, mënyrën e të menduar të shoqërisë. Kjo është një lëndë, së pari njerë, ai që jep lëndën, unë mendoj ka të bëj njerë me konceptin ati që jep lëndë, dhe ai s'ka pse të ketë skrupuj të tillë. Nëse e merr përsipër këtë që bëhet në mënyrë definitive, bëhet në mënyrë shteruse. Nëse ke për vete që nuk e realizon dot, atëherë kush do t'i mësoj këta fëmijë? Babai nuk flet, nëna jo. Mësuesi adekuat i psikologjisë, që është tamam personazhi që duhet të realizojë këtu, çfarë lloj kulture seksuale dhe çfarë lloj të themi kulture të përgjithshme të seksualitetit do marrin fëmijët tanë, ata do ta marrin vetëm nëpërmjet rrugës dhe rruga natyrisht e jep të deformuar këtë kulturë. Ju profesor keni ndonjë monitorim për sa i përket psikologëve nëpër shkolla dhe psikologët që japin edukatën seksuale në shkollë? Të them të vërtetë. Jo dua të di vërtet. Jo, sinqerisht po them, në të gjitha rastet që kam testuar, ata janë kolegët e mi. Dhe nuk mohoj punën e... Po jo, është pyetje vërtet, dua ta di nëse keni informacione. Po është, testimi ka qenë në emisionet ndryshme televizive ose në takime kështu në auditorët të universitetit. Dhe ata thonë, nuk na i bëjnë me taman, nuk e bëjnë lëndën, nuk e zhvillojnë. Kjo gjë është shumë e keqe, kjo është një gjë shumë e keqe. Mendoj që ka nevojë dhe lënda në perëndim dhe na ati e di shumë mirë. Flasim për këtë lëndë, nëse flasim për nivelin e mësimdhënies, kjo mund ndodh me të gjitha lëndët. Jo, nuk është çështje. Do të thotë çështje specifike e kësaj lënde apo është çështje shkollës në përgjithësi? Mësimdhënieje apo kurrikule. Sepse nëse në perëndim i kanë dhënë një peshë shumë të madhe edukimit seksual, pikërisht se kanë këto shqetësime me fëmijët, pikërisht se kanë ndodhur ky shpërthim i seksualitetit i pakontrolluar, është brovnian, derdhet kështu, jashtë çdo. Kështu që duhet ndikojmë dhe ky është një nga rrugët më të rëndësishme që mund të ndikohet te fëmijët. Ajo që më vjen keq, që të mos përsërisim njëri tjetrin se këto janë fakte që të gjithë e njohin. Ajo që më vjen keq është se si çdo gjë tjetër. Ky tur i parë më duhet dhe mua për të bërë njohjen tuaj, se cili ka pikpamje pak më të ndryshme nga tjetri, po. Si çdo gjë tjetër në Shqipëri ka ardhur në formë majmuneske edhe raporti seksual. Si çdo gjë tjetër, biznesi ka ardhur në formë tillë, fillimet e çdo gjëje në Shqipëri, këtij ndryshimi të madh, nga që ishte ndoshta i vullshëm por arsye që pak autodidakte, pa. Edhe kjo gjë erdhi si e tillë. Pra, të rinj duhet ta bëjnë sepse ekziston e tillë. Dhe për atë të vazhduar atë që thot profesori, prindrit nuk janë të përgatitur për këtë rini që është krejtësisht ndryshe nga rinia e prindërve që kanë kaluar. Dhe është normale, sepse kështu janë formuar. Por hendeku midis prindërve të kësaj periudhe, që kanë fëmijë tani më adoleshent ose pak më të rritur. Dhe fëmijëve është më i madh se hendeku që kemi pas ne me prindrit tanë. Ndryshimi është shumë më i madh. Është më i madh hendeku. Endeku i mentalitetit, i ndryshimeve, i mënyrës se si rritesh, i mënyrës se si edukohesh, deri tek brezi im paka shumë ne jemi rritur me të njëjtat tabu që shkonin deri tek raporti yt me trupin tënd. Sot janë më të çlirët të rinjt në raport me... Janë pak si shumë më të çlirët. Sepse të rinjt tanë... Si shumë më të çlirët, sepse këtë gjë... Të paktën ajo që mendoj unë është, sepse e deklamojnë këtë raport që kanë me trupin e tyre, që nuk është dhe gjitha që i rehatshëm. E vërtet është që shumë vite më parë ne kemi pas tabu jo seksin, por vetë trupin. Ne nuk flitej as për trupin, biologjikisht ne nuk mund përmendim pjesë të kofsh, nuk thonim dot. Jo më të shkonim pastaj në biologjikisht për në gjëra më tjera. Ti lëm pastaj kënaqësitë seksuale, raportet seksuale që këto nuk kemi nevojë të tjerë përsërisim. Dhe edhe brezi im vjen nga një edukatë e tillë shkollore, shoqërore e tillë, gjysmë për gjysmë. Dhe i paprgatitur për ndjekur ndryshimet e fëmijëve të tyre, po e quajt. Dhe mendoj një brez më shumë, më sipër se ne nuk është absolutisht gati për një gjë të tillë. Në mënyrë intuitive kemi hyrë në jetën seksuale, pa njohurish. E mira e këtij brezi është se ka arritur të ndryshojë veten. Në mënyrë intuitive, edhe ka arritur të ndryshojë veten me informacione sipër dhe ndoshta mund t'i vinë ndihmë fëmijëve. Po e thjesht, gjithaqë e thjesht nuk është. Është e thjesht për ju për shembull të flisni me fëmijën për këtë gjë? Për mua personalisht po, por më është dashur me zhvillu, sepse më është dashur fillimisht të zhvilloj veten, gjë që e kam bërë jo me shumë sforco, po me shumë kënaqësi, të i përthith informacionet dhe t'i kaloj nëpërmjet laboratorit vetvetes, pra të mos i marr gjithçka si majmun, që në të gjitha aspektet e jetës. Dhe kjo më ka ndihmuar që të kem raport të mirë, nuk them shoqëror, sepse raporti prind-fëmijë sipas me qëndron po pra prind-fëmijë, por në përgjithësi me brezin e ri, duke dhënë mësim fakultet, duke qëndruar pranë brezit të ri, meqense kam vajzën adoleshente, është
është pak e sikletshëm Ke fillimi. gjithësisht për këtë do e pyet, ke gjithësisht tabu ose ke pasur momentet e para kur e ke folur? Jam djersitur momentet e para kur kam folur. Jam djersitur. Je djersitur. Fizikisht më ka ndodhur një djersi shumë e madhe, por e kam superuar dhe jam shumë e lumtur që sot ka limite në mënyrën në gjuhën e të folurit, pra në përdorimin e terminologjisë, por për aq sa besoj unë është e mundur, se kërkush nuk i di limite deri ku shkojnë, kam një raport në përgjithësi me brezin, dhe aq më tepër me vajzën time, të mirë, në raport në cilin flitet dhe qoftë edhe për marrëdhëniet seksuale, ajo që ndodh, natyrisht që mua më është dashur të marr informacione, është problemi i shëndetit, problemi i traumës psikologjike që mund të psoj, nuk e di sa besohet, por të flasësh është gjithsesi më mirë se sa të bësh sikur ky ta injorosh jo si problem, por si fenomen, që më vonë mund të kthehet në Po më mirë të flasësh me prindërit se ta marrësh përmes përthithjes nga shokët, shoqet e të ditës. Nga shokët dhe nga shoqet natyrisht do të jetë instiktive, e menjëhershme, e pamenduar nuk diskutohet, sepse si meshkujt e kësaj moshe, si femrat, se në përgjithësi themi femrat, por dhe për meshkujt e kësaj moshe është traumatike dhe problematike kjo gjë. E nuk e di pse të gjitha studimet tek femrat fiksohen edhe si për femrat e moshën kanë më mesatare. traumatike, po kjo s'është e vërtetë, më thënë dhe për meshkujt është e njëjta gjë. është pjesë e kulturës pasaj, që ndoshta më vonë është pjesë e Jo, kulturës. po shija disa studime, gjitha i referohen gjithmonë moshës mesatare të femrës dhe jo të mashkullit. Është pjesë e studimeve sepse shoqëria ka vërtet, domethënë shoqëria e ka parë që tek meshkujt, domethënë flas gjithmonë në aspektet në grupet sociale, tek meshkujt marrëdhënia seksuale dhe në moshë të hershme është quajtur gjithmonë si një arritje kulmi populariteti ose arritje kulmi me burrërinë, domethënë gjithmonë kjo pjesa domethënë quhet një arritje, një vetralizim për mashkullin. Kurse për femrën që është pritësja, dhe në aspektin mitologjik, femra që është pritësja e seksit, është ajo e cila, domethënë, është e gati ajo, është e gatshme ajo ta ketë pritur në këtë moshë apo jo. Dhe janë shumë pse, duhet të rezistoj më shumë. Të njëjtën gjë, lidhur me moshën. Unë fakt nuk di çfarë të them, me thënë drejtën, sepse për mua nuk e di është. A ka ndryshuar raporti? Mendoj që nuk është mirë që të bësh seks në moshë të vogël, në 16 vjeç. Megjithatë, nëse si profesorët që thanë që mund të, nëse ka një informacion, edhe nëse gjërat kryen në rregull, unë mendoj që nuk është në një dramë kaq e madhe. Megjithatë, unë mendoj që mund të jetë si makina, për shembull si patenta që jepet makinës në moshën 18 vjeç, kështu t'i jepet edhe. Mos fol për patentë, se ajo është me patentë, domethënë ajo është kur. Kështu t'i jepet, kështu të bëhet edhe puna e vardhëve. Ka një pengesë ligjore që lidhet me moshën? Unë mendoj që këtu ligji gjithmonë e ka frenuar këtë punë, ka qenë dhunues. Nëse një individ, qoftë mashkull apo femër, është i pjekur vërtet seksualisht, e ndjen kënaqësi, se nuk u fol fare për erotizëm, u fol për edukat seksuale, ka një edukat erotike. Në shkolla këto bëjnë edukat seksuale, nuk e di si bëhet, ç'nivel. Vetëm funksionet, si funksionon del kjo hyn futet në kanal mbasi të apo ka dhe kënaqësi. Flitet për kënaqësi, nuk flitet për kënaqësi. Ja, flitet për kënaqësi. Këtu është problemi. E para, e dyta, flitet nuk e di, flitet apo ndoshta në 18 vjeç e lartë. Jo, ke shumë të drejtë, bile mungon. Përvoj, duhet para përgatitur. Po flisja një çik me profesorin në aspektin e kurikulës, domethënë pa dashur ta prek këtë pjesë për të thënë ja jam psikologët të gatshëm, po mungon një kurikul profesionale që të mund të shpjegojë vërtet të gjithë historikun e seksualitetit të njerëzimit. Improvizon pedagogu i Zoti, ai që do të më emancipoj, improvizon. Mund të kërkosh pedagog të Zotit për gjithë shkollat e Shqipërisë. Atëherë shembull personal. Jo, profesor, unë e di shumë mirë që aftësitë pedagogjike për të improvisuar ekzistojnë tek të gjithë, e kanë potencialin të gjithë ata që duan ta bëjnë dhe as e diskutoj fare. Por nuk mund të vendosësh këtë kriter. Por nëse kanë, por literatura është një, për mua, është një subjekt, është një subjekt i cili ka një pushtet orientues shumë të madh tek ata të cilët fundja fundit nuk e kanë këtë aftësi. Ju pyeta nëse ka një kufizim ligjor, po. Nëse unë them 16 vjeç, më duket çik subjektive, varet që e kanë 18 vjeç. Mund ta kenë 12 vjeç. Është vendosur ky kufizim mbi bazë në një analize qoftë dhe është një mesatare që është bërë, nuk e di. Fizike. Seksologët e dinë këtë. Pse 16 quhet normal? Kam një problem raport me këtë gjë. Më fal, mund të shpreh për sa i përket moshës. Shumë studime kanë treguar që një moshë e hershme, kryerja e marrëdhënies seksuale në moshë të hershme, sepse
duhet kuptojmë një gjë, që është adoleshencë, ose si kur fillon mosha adoleshencës, fillon që në moshën 12 vjeç deri moshën 19 vjeç, 18 vjeç, 19 vjeç. Fillon puberteti për djemt 12 vjeç, për femrat fillon një çik më herët në 10 vjeç. Që do të thotë që fillojnë zhvillimet hormonale, fillon estrogeni, fillon testosteroni, dhe zhvillimi hormonal që do të thotë kërkesë dhe dëshirë seksuale. Kur fillon zhvillimi hormonal, do të thotë që fillon avash maturimi seksual, që do të thotë që dëshirat seksuale, referimi i seksit të kundërt, dëshira për të patur marrëdhënie me seksin e kundërt, prekja e trupit, ekspozimi i trupit dhe pëlqimi i trupit tënd dhe joshja ndaj kësaj, mos harrojmë prekja me trupin, masturbimi, të gjitha këto janë pjesë e joshjes seksuale. Të gjitha këto procese ndodhin kaq shumë natyrshëm që pse jo, le të themi që marrëdhënia seksuale deri këtu është okay. Dhe studime kanë treguar që marrëdhënia seksuale në moshë të hershme mund të sjell tek adoleshenti, meqense jemi tek adoleshenca, mund të sjell një përparim dhe një mundësi shumë të mirë për të krijuar marrëdhënie sociale shumë të shëndetshme, dhe në të ardhmen dhe në adultëri. Marrëdhënia seksuale në moshë të hershme, nga ana tjetër, thot një studim, sjell problematika me delinkuencën, me drogën, me alkoolin, dhe probleme me sëmundje dhe me shtatzënin. Tani, këtë besojmë nga këto të dyja, ose si ti marrim këto të dyja? Këto janë relative, për sa kohë, në qoftë se në marrëdhënie seksuale të hershme, kur ndodh në moshë të hershme, duhet i kthejmë përgjigje disa pyetjeve. Pse ndodh, nëse adoleshenti, pse po e kryen këtë marrëdhënie, ose i referohet një partneri... Jo pyeta një gjë tjetër se doja të kapja diçka. Përse ky kufizim i moshës 16 vjeç? Mbi ç'bazë, mbi ç'analizë është vendosur? Sepse në moshën e adoleshencës, të flas nga ana profesionale, si psikologe, në moshën e adoleshencës... Sepse ka gjithmonë një justifikim se përse vendoset ky kufi, Në moshën e adoleshencës, ndodh ajo që quhet kakofoni mendimesh. Në moshën e adoleshencës ndodh ajo që quhet një konflikt i brendshëm, sepse pikërisht në këtë moshë ndodh zhvillimi kognitiv në një mënyrë shumë të vrrullshme, zhvillimi fizik në një mënyrë shumë të vrrullshme, zhvillimi emocional në një mënyrë shumë të vrrullshme. Dy janë periudhat që ndodhin në mënyrë të vrrullshme, në fëmijërinë e hershme dhe në adoleshencë. Fizikisht fillon edhe zhvillohet, fillon kognitivisht, emocionalisht dhe seksualisht. Kur ndodhin të gjitha këto procese në mënyrë kaq të vrrullshme, siç e ka thënë dhe Piaget, ka thënë që në këtë periudhë fillon dhe zhvillohet të menduarit abstrakt. Adoleshenti fillon dhe abstragon, fillon dhe bën pyetjen kush jam unë. Dhe të gjitha këto kthehen në një konfuzion për adoleshentin, dhe kjo periudhë pikërisht për këtë është shumë delikate. Në konfuzion e sipër, adoleshenti është ai futet në procesin e sindromës së heroit, që po të hidhet dhe nga kati dytë nuk i ndodh gjë. Fjala vjen gjithmonë në mënyrë figurative. Prandaj dhe kthehet në një moshë mjaft të rrezikshme, sepse këtu mund të ndodhin të bukrat e mëdha thuhet, po dhe gabimet e mëdha. Prandaj dhe mosha e adoleshencës ose kjo mosha e hershme është kthyer në një moshë delikate ose kaq shumë. Po përse 16? Përse jo 15? Përse jo 18? Sepse pikërisht sa më hershme të jetë, aq më i madh është konfuzioni. Pjekuria seksuale sa vjen edhe rritet nga puberteti deri në moshën 19 vjeç. Shumë janë konvencione sociale këto, sepse realisht nga pikpamja e organizmit, nga pikpamja e mishit, të trupit, fakti që jepen sinjalet, që fillojnë menstruacionet e femra, apo që fillojnë të meshkujt proceset, do të thotë që seksualisht është i pjekur. Po seksualisht i pjekur nuk do të thotë i gatshëm për të futur në procese seksuale dhe në procese riprodhuese, të cilat për këtë moshë janë absolutisht të dëmshme. Çfarë problemi ka? Si pas mendimit tim, kjo mosha e fëmijërisë dhe adoleshencës në fakt kalon turbulenca shumë të mëdha, tronditje shumë të mëdha të brendshme. Ajo që quhet, i thotë që e quhen Michel Foucault, e quhen presioni që i bën mishi, në kuptimin jo mishi thjesht fizik, organizmi, trupi. Pra është i zhvilluar, është i pjekur, arrin pjekurinë seksuale, ja kërkon trupi të dëshirë. Dhe ai nuk di t'i ja përgjigje. Në një farë mënyre, ambienti shoqëror i krijon rrethanat që modeli, imitimet, që është bërë një shqiparim i mathi, imitimi, imagjinonin me të rinjtë sot që flasin me njëri tjetrit dhe të konsiderojnë jashtë mode, të konsiderojnë madje me defekte të seksualitetit, në qoftë se s'ke të dashur, ajo ka të dashur, ky ka të dashur. Kjo epidemi e seksualitetit tek mosha rinore vjen s'pari për mod, së dyti se nuk flitet me ta dhe ata nuk e kuptojnë peshën dhe rëndësinë e kësaj përgjegjësie. Të gjitha këto krijojnë një lloj shqetësimi të tillë që adoleshentët e sotshëm nuk janë në gjendje të vetë përmbahen. A është vërtet shqetësim se kjo është pyetja ime, se këtu do të pyesja. Domethënë, dëgjon shumë prindër që janë ose adultë që janë të shqetësuar, thonë sot edhe rinia është e tmerrshme, po ndodhin
që të rinj kryet. Është për të shqetësuar apo nuk është për të shqetësuar? Ka një prishje të mekanizmit të vetërmbajtjes të fëmijëve dhe të rinjve për seksualitetin e tyre. Vetërmbajtja është një mekanizëm i vetë kontrollit që ushtrohet nëpërmjet edukatës, nëpërmjet formimit, nëpërmjet kulturës, nëpërmjet një tërë mekanizmave të tërë. Pra, nëse është kundër profesor Tupja. Që ndryshe profesor, në kuptimin që unë kujtoj kam qenë flasëm nuk e që i vogël. Nëse do kisha kryer marrëdhënie paraseksuale shumë më herët, unë do isha masturbuar si derr. Isha masturbuar. Masturbimi ndalohet, pirja cigare ndalohet, reklamat ndalohet. Kjo ndalohet, ku do shfryj unë? Do bësh sport. Më foli si priftërinjt. Si murgji. Jo, ma pse më zbëj dashurinë nëse unë jam i mirë informuar. Nëse unë jam i mirë informuar. Në vazhdim të atyre që po thonin dy profesionistët, a është dëshirë seksuale apo është energji e tepër të cilën duhet diku ta... Apo është mod, tha profesori, e quajtë edhe mod. Po sepse informacioni e çon mod. Informacioni e çon mod dhe orienton vetëm aty. Duhet edukatë seksuale. Po pavarësisht do ta marrë parasysh erotike. Ju jeni që domethënë pro apo kundër atij që mund të quhet seks nën moshën 16 vjeç? Kjo varet nga rasti, nëse dikush vërtet. Pra nuk e shihni si një problem. Nuk është problem apo. Nuk është problem. Nëse është i rrethuar mirë, i inkuadruar mirë me informim, edukat e tjera, po ka filma të famshëm për këtë. Është një film francez, më mend të emrat, po emancipoi e ama fëmijën. Është pa besueshme ta thonë në Shqipëri këtë, emancipoi e ama. Ai ishte gati, po e ama emancipoi, ai dëshmon dashuri me tëm dhe bëri dashuri me tëm. Një herë vetëm, pse gjeti një shoqe. Është pak egzageruar, por është për treguar që duhet emancipuar nëse është i gatshëm fëmia, adoleshenti. Do të thotë që fëmia të jetë në gjendje të marrë një vendim. Dhe unë nuk e di nëse një 14 vjeçar mund të marrë vendim të plot për vetveten. Nëse arrin këtë status, të marrë një vendim për vetveten, po kur masturbohet, merr këtë vendim? Po sepse ka të bëjë vetëm me veten masturbimin, nuk ka të bëjë dhe me tjetrin. Nëse fëmia 14 vjeç ose 15 vjeç, i qoftë femër apo mashkull. Po nëse tjetri tjetra do. A është koshciente për atë që do? Tash ne po flasim për rastin ideal, kur të dy duan, kur e din çfarë është, dhe thonë ja ta provojmë. Mendoj që nuk është të thënë që të flasim si prindër ose si tritur. Jo, mirë është të flasim si tritur për ta se mirë, po duhet ta flasësh tani si adoleshente. Si kemi qenë të vegjël, domethënë se si ka shkuar apo kështu. Edhe unë jam dakord me ty profesor, kështu që nuk e di si. Po është mirë apo keq? Nga ana shëndetësore normalisht çdo gjë ka një limit. Dhe sa kohë që ti pret që ky organizëm deri në 16-18 vjeç të arrijë pjekurinë e plotë të rritjes, atëherë ti ke prishur rritjen tënde nëse ke ndërhyrë përpara se sa kjo rritje të mbarojë. Një marrëdhënie seksuale nën moshën 18 vjeç, që quhet kufiri i plotë i rritjes, ku qeliza formohet dhe arrin të jetë në atë stad pjekurie që të përballojë kontaktin, të përballojë ndeshjen, të përballojë seksualitetin, ajo nuk dëmtohet. Tek një fëmijë që është 14-15 vjeç, ai pavarësisht se fizikisht mund të shprehet për një fëmijë, për një njerëz të rritur, ai është akoma në rritje e sipër. Qeliza e tij nuk është ajo qelizë që ka aftësinë të përballojë kontaktin e rregullt seksual. Normalisht duhet të pritur rritja fiziologjike. Komentet, po flasit më komente ndoshta jo shumë profesionale, tregojnë që pjekuria tek adoleshentët e sotëm vjen më herët se sa ka ardhur 50 vjet më parë tek adoleshentët. Është e vërtetë? Vjen më herët dhe kjo është e shprehur si ke seksi femër, ku edhe menstruacionet e para i presim që në moshën 11 vjeçe dhe jo më në moshën 12-13 vjeçe, 10-11 vjeçe quhet moshë normale. E lidhur kjo me mënyrën e rritjes, me mënyrën e ushqyerjes që ka ky breziri, me ushqimin që kanë pasur, me ushqyerjen e mirë që kanë pas dhe nënat e këtyre fëmijëve. Prandaj dhe shpërthejnë më herët. Se kur ajo me tallon ishte më keq, nuk është e lidhur me sasin themu, se sa me cilësin dhe variabilitetin që t'jep ushqimi dhe jeta tani. Po përderisa pjekuria vjen në një moshë më të vogël, përse raportet seksuale dhe në moshë më të vogël janë problematike? Përderisa pjekuria vjen më shpejt, logjikisht edhe marrëdhëniet, po, duhet binte edhe 18-ta. Po ja të themi 16-17 dhe mjekësia nuk është matematikë, është individuale dhe pjekuria e çdo kujt. Po, patjetër, po. Këtu po. Ka individi edhe informacioni edukimi. Po ka një mesatare të përgjithshme se. Të mos e quajmë normale marrëdhënien nën limitin të themi 16 vjeç. Nuk është normale. Nuk është normale nën 16 vjeç. Është normale? Në të gjithë statistikat që referojnë sot
seksologët, por edhe ginekologët që merren me marrëdhëniet me sëmundje seksualisht të transmetueshme, gjejnë numër më të lartë të këtyre sëmundjeve ke vajzat që kanë filluar herët marrëdhëniet seksuale nën moshën 16 vjeç. Këto janë vajza që në një moshë 35 vjeçare, që është një moshë shumë e re dhe e lulëzimit, themi, të formimit të saj si femër, ato rrezikojnë, në qoftë se aq më tepër kanë bërë një jetë të pandjekur nga ana ginekologjike, rrezikojnë të kalojnë dhe në infeksione ose në sëmundje më të rënda që janë fillimet e sëmundjeve kanceroze. Pikërisht kanceri i qafës mitrës sot është një patologji, është një sëmundje që kap moshën 35-40 vjeç, kulmin e vet, dhe më i shpesht është tek ato gra të cilat kanë filluar në moshë të herët marrëdhënie seksuale dhe kanë pas një multipartneritet. Marrëdhënie pa mbrojtur. I trembët adoleshentët. Nuk duam t'i trëmbim, duam t'i bëjmë koshjente që ta fillojnë jetën, t'i shijojnë të gjitha etapat e jetës bukur, sepse ti mund të kënaqesh me shumë gjëra tjera pa arritur që të bësh një marrëdhënie seksuale në moshë të vogël. E dyta, ta bësh atë të mbrojtur, pra pavarësisht se ti ke një partner përpara që mund të jetë i njohur për ty, i besuar për ty, ndonjëherë jo gjithmonë, duhet bërë një marrëdhënie e mbrojtur me prezervativ, të sigurohet shëndetit paktën ana shëndetësore e kësaj marrëdhënie, qoftë edhe për të mos pas një shtatzanit pa mbrojtur, pa dëshiruar në një marrëdhënie pa mbrojtur. Kjo është çështja e dytë, domethënë. Kjo që mund të reavet, po. Duhet ta marrin nga shkolla, nga mosha e fillimit të raporteve seksuale, pikërisht për të shkaqe, ka filluar të jetë problem mosha nën moshën 16 vjeç. Më përpara, familjet krijoheshin në këtë moshë. Dhe kryerja e raporteve seksuale, të paktën historia e tregon të fare qartë. Mosha mesatare ishte shumë e ulët. Po pra, mosha mesatare ishte shumë e ulët, po jo gjithmonë po t'i referohemi shekujve përpara. Martoheshin në këtë moshë, po kishin një partner. Do me thënë, po t'i referohemi se çfarë na ka sjellë shoqëria sot, që të sëmundjet, që të shtatzania e pa dëshiruar tek adoleshentët ku maturimi i trupit shkencërisht njihet, më korrigjo doktoresh, por shkencërisht njihet që në moshën 20 vjeç trupi ka një optimalitet për të lindur fëmijë, për të riprodhuar. Në moshën 20 vjeç. Në 20 vjeç është ambienti ideal i trupit, ose mund të ndodhi edhe në moshën 18 vjeç, po ka një lloj papjekurie e cila mund të sjellë problematika. Ende trupi nuk ka arritur zhvillimin e tij për të lindur fëmijë, për të dhënë një tjetër jetë. Pikërisht. Dhe kjo sjell problematika në të ardhmen, si në edukimin e fëmijës. Ku janë problematika, se duket sikurore, ku janë këto problematika, pse jo në moshën e hershme? Do sjellë problematika sepse ky adoleshent i cili do ketë një fëmijë në të ardhmen, nuk do ketë kapacitetin e duhur për ta edukuar, nuk ka potencialin e duhur, nuk e plotson dot se është vetë një fëmijë i parritur, nuk mund t'i plotësoj dot nevojat ekonomike, sepse një 16 vjeç, 17 vjeç ende do që të edukohet vetë. Do me thënë, shtatzania e pa dëshiruar është një faktor. Sëmundjet, seksualisht të transmetueshme, si pasoj e mungesës e informacionit, themun, por maturimi seksual, ose ambienti fizikisht për të patur marrëdhënie seksuale në këtë moshë, nuk është se nuk ekziston. Një 14 vjeçar mund të ketë marrëdhënie seksuale mjaft të mira madje, por diskutohet partneriteti. Sot çfarë diskutohet është kjo, që një vajzë 14 vjeçare shkon me një mashkull 40 vjeçar ose 30 vjeçar. Tu është problematika që ka lindur, sepse predispozita që ka një adoleshent, sidomos vajza, gjithsesi dhe në kushte më ideale, një 14 vjeçare me një 16 vjeçare është problem? Jo, nuk është problem. Nuk është problem. Shkencërisht njihet që nuk është problem. Marrëdhënie seksuale madje mund të shkojnë mjaft shëndetshëm. Mjafton që të jenë këto përgjigje. Partneri është një partner thjesht i rastësishëm dhe kaq, sepse tek adoleshenti ndikon shumë në emocionalitetin e tij, në zhvillimin emocional. Është një partneritet i rëndësishëm. Nëse këto dy partner janë lidhur me njëri tjetrin dhe mund të zgjasë lidhja mjaftueshmërisht mirë dhe lidhja ka qenë e suksesshme, mund të ketë një zhvillim emocional, studimet e tregojnë, një zhvillim emocional mjaft të shëndetshëm dhe madje sjell një impakt social shumë të mirë. Impakt social të mirë për këta dy adoleshentë, po e quaj? Për këta dy adoleshentë. Kishte diçka për ndërhyrje, profesor? Pas kemi pasur shumë për të folur për seksin, sa i po i marrin fjalën njëri tjetrit. Shurema eros në greqisht ngjashtë do thotë jetë. Këtë do ja thosha që e vazhdoj Denada. Ajo që do të thosha është që sot ka dhe të rritur që në raportet seksuale kanë shumë të këqija, duhet të them që nuk është eksperienca e parë, por është e treta e katërta, ose vdesin pa njohur akoma kënaqësinë seksuale.
Ky është debat tjetër, pastaj duhet hapur. Jo, them që mos i marrim këto thjesht si raporte fizike, është ajo që po thoshte profesori, një akti që fizikisht kryhet në një farë mënyre. Ajo që është shumë e rëndësishme është që kjo gjë ndodh midis dy vetëve. Dhe për të dy është shumë e rëndësishme, për të ardhmen e tyre, por dhe për raportin e tyre. Unë ngrej pyetje, sepse natyrisht nuk mund, kam përshtypjen që kërkush i përgjigje eksakte, besoj nuk jep dot. A munden dy adoleshent, në rastin optimal që janë të dy adoleshent, jo kur dikush është me eksperiencë, dikush jo, a munden dy adoleshent të kenë një raport kaq të bukur erotik, i cili vazhdon me marrëdhënie seksuale, i cili ta ngrej këtë raport në një nivel tjetër, dhe t'i lërë të dy pa trauma. Unë këtë nuk e di, a është një adoleshent i përgatitur për këtë gjë. Sepse kjo do të sillte problemet mëdha sociale pastaj për të dy. Ka një problem të caktuar, unë mendoj që është bërë dhe një studim nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga UNICEF-i dhe është arritur që në një konkluzion rreth 14-13% e fëmijëve minor kanë marrëdhënie seksuale, kanë realizojnë marrëdhënie seksuale. 14% deri edhe në 12%. 14%. Është bërë një studim në Shqipëri. Një studim i bërë natyrisht me kampioner, nuk është si Kinsey, nuk është si Simon që i kanë bërë në Francë, janë integrale, janë plota. Megjithatë t'i japin një pasqyrë të praafërt të realitetit të seksualitetit fëminor në shkollat tona. Por duhet kesh parasysh dhe atë ngurimin që shumica e shqiptarëve kanë për të folur për këtë gjë. Statistikat sociale në Shqipëri dhe këto deklarimet, sondazhet që bëjmë ne, nuk janë të vërteta. Jo, po edhe për gjëra në të cilat janë mësuar që të mos thonë asnjëherë. Është e vërtetë. Provoni me median, ju kur për shembull jeni dakord të hapen shtëpitë publike me një herë të jesh i sigurt 99.99 do thonë jo, megjithëse që mendojnë ndryshe dhe kanë tjetër. Ajo që më shqetëson më tepër tek seksualiteti i fëmijëve është që fëmijët tanë në këtë moshë nuk janë në gjendje të dallojnë nëse kjo marrëdhënie është një marrëdhënie dashurie apo është një marrëdhënie pasioni, të themi, seksual. Natyrisht. Dhe ky është një problem që ata duhen ndihmuar. Së pari. Së dyti, ndrimi i partnerëve në mënyrë qarkulluese është një fenomen, është kthyer në epidemi. Pra, i ndrojmë partnerët. E merë për inat të asaj se është zënë me atë, merë ti ja heq atje shkull. Kjo ndodh në gjithë botën. Po them atë që ndodh dhe tek ne, që kërkon me të vërtet një kujdes shumë. Ka rrezik këtë ndodhur dhe përpara, do të thosh tupja. Edhe ndoshta. Dhe po, ka ndodhur, gjithë kemi kaluar këtë shqetësime edhe në adolescencë, sipas mënyrës kohës sonë. Dhe e treta dhe ajo që është më e rëndësishmja është që fëmijëve tanë ne sepse po e diskutojmë vetëm problem në marrëdhënie seksuale dhe moshën e tyre, dhe jam i bindur që edhe pas kësaj bisede, edhe duke forcuar, kujtun, qoftë dhe legjislacionin, hapa mbrapa shoqëria moderne, kjo shoqëri është shoqëri. Si mund të ndalosh me ligj? Nuk e ndalon dot pra, këtë po them. Ndalohet humbja e virgjërisë në moshën 20 vjeç. Kjo ligj. Nuk e vëdon. Ajo është traumë vetë. Nuk e vëdon. Atë jam dakord, ajo është traumë vetë. Dhe ajo që mua më bën përshtypje është që është interesant, fëmijët tanë i kanë kapërcyer në një masë shumë të madhe të gjitha format e ndërmjetme të realizimit të seksualitetit të tyre pa realizuar marrëdhënie seksuale. Dhe kjo është një sinjal shumë i keq. Kjo do të thotë ka mënyra të tjera që mund të tregosh afeksionin, është prekja, është puthja, është komunikimi, është afeksioni, është shoqërimi i tepërt. Domethënë, nuk e di pse ka marrë këto përmasa kaq shumë të mëdha në këtë moshë tentativa me çdo kusht për të penetruar seksualisht njëri tjetrin, pra për të realizuar marrëdhënie seksuale pa e ditur se përse e bën, vetëm i diktuar nga si thua, nga dëshira që të vjen nga trupi. Kjo është një gjë. Ka një trysnim mediatike, ka një është fenomen social më shumë se sa. Është fenomen social, por është puna që fenomenet sociale ne kemi mundësi që të ndikojmë tek fëmijët. Sepse unë po të them, çfarë do t'i thuash ti fëmijës? Nëse ti fëmijës nuk i thua, do t'i thuash mos u masturbo, që në të vërtetë s'është fare e dëmshme, nuk është e gabuar. Janë mjete alternative për të bërë ato shkarkesat e nevojshme. Unë nuk them, siç tha profesori, që të masturbohet si derë, domethënë kështu, po të masturbohet si njeri, është një mjet, sepse ka elemente, nuk mund ta nxisim, po nuk mund ta ndalojmë. Po atëherë ti këtë nuk i flet. Për këto metodat e pettingut që themi, këto të prekjes, kontaktit e tjerë që janë element shumë të rëndësishëm, ati do t'i shkoj me njërë mendja ashtu si që di ai. Që të kesh lidhje, do të thotë duhet kryesh marrëdhënie seksuale definitive deri në fund. Ju po thoni që vetëm duhet prekës, duhet kërë? Jo. Ata le të kenë, unë them ç'mund të bëjnë. Është pjesë edukatës erotike kjo. Sepse ne shikosh ndo, të rinj tani, unë shkoj të rinj më fal. Shkojnë të rinj, takojnë dy vajza, dy djemë, përqafojnë, puthen si shok, prapë shkarkim. Çdo më thënë puthen si shok. Po në dy faqet, ka dhe nga kratë, kështu, ka dhe homosensualitet, dy çuna kapel, si që sot, dy vajza
është normal, homosensualiteti, jo homoseksualitet, edhe homoseksualitet është thonë. Homoseksualiteti është tek të gjithë ne, po është një temë tjetër. Homosensualitet po e quaj, homosensualitet. Kështu që shkarkojmë. Unë mendoj që puthja nuk duhet konsumuar kështu. Takon çon mëngjes në gjimnaz, gjimnazistë, puthën faqe në faqe. Sepse kur vjen puna tek seksi, tek marrëdhënia, e puthjes është gjë fare. Se kjo buzë është harxhuar, është mësuar me lëkurën e tjetrit, me parfumin e tjetrit. Janë fenomene. Profesor, sa kohë është dashur të puthni kur keni qenë i ri? Sa kohë, shumë kohë. Në Francë me emancipova seksualisht. Po, këtu isha super e virgjër, kisha deklaruar dashuri me letër. Si deklaroj me letër dashurie? Me po, që Eugeni Onjegin, që ishim rritur neve. Du ishte diçka ideale, këfani ka i me më, që më rriti me kultin e femrës. Femra duhet dashurohet e kështu, i filmat që shikonim, libra që lexonin, me kuqja dhe e zeza, gjitha. Ishte një edukat tjetër. Qëllonte në herë, ka qëlluar në herë të keni folur me nënën për seksin? Jo, ishte, nëna jemi ka qenë kështu. Të gjitha nënat kam përshtypjen. Kurse i matë, kur më kapi me presh në duar, jo me presh, po me tjetër, me penis në duar, edhe që më tha, birë tha, mos e pengon natyrën të bëjnë atë që duhet bërë normalisht. Duhet prisja unë natyra, ta bënde natyra, nuk e di që qënë dhe natyra. Ndjesh pasta. Po. Në fakt, dhe ishte i mirë që këtë emisionin ta kishim më shumë, jo si teorik, por si në formë këshillime. Dhe gjithë nga ne ajde temi këshilla për gjithë. Po du ta themi këtë gjë, sepse unë, me që e ma tha për, do më thënë, dy të rinjë e ndjen këtë pjesën erotike. Kjo është si puna bicikletës, se po e nisë prapë me këto. Që nisë të avashavash, që mësoj të avashavash, dhe nuk del, dhe nuk del direkt në rrugë, po bën disa prova, pas ta e më vonë ndjen atë. Si po profesor, nuk duhet shkuar direkt në thellë, la të thella. Sepse jo, ka një ka etapa, që nuk duhet ndjerë. Njerë thatë s'duhet shkojnë direkt në thella, pasaj thatë s'duhet konsumu dhe puthja. Po, dal nga dal, pra, atë jam dakord me profesorin atë. Edukim erotik. Pra, ne duhet debatojmë me të rinjt, që janë dinë të bohapur, po Doreza. Para 10 vjetësh. Debatojnë të rinjt, janë më të hapur. Jo, para 10 vjetësh në fakultet, kur zgjidhja tekste autorësh të njohur me kumbim erotik, gjysma e klasës mendonte që unë isha i çmendur dhe gjysma mendonte që unë isha kurvar. Tash ka ikur kjo, tash thashë hapën studentë e mi. Kur kanë bërë një anketë, një libër shumë i njohur, Raymond Rodriguez, me djallin në bark, me shejtanin në bark, quhet, 12 vjeçar djali, një djali i bën çon një letër të dashurës. E kap drejtori letrën e bëhet e madhe. Dhe unë anketë në klasë, vajza, keni pasur, si shumica vajza, keni pasur të dashur në moshën 12 vjeç? Jo, asnjëra s'ku gjin, të gjitha kishin pasur. Simpati. Unë kam pasur që moshën 6 vjeç në kopësht. Mbaj mend. Ka dashuri fëminore që janë shumë pasura, por ka dhe prekje. Jo, ka dhe prekje. Ka dhe prekje, instinktivisht. Të gjitha thanë jo. 2 vetëm thanë. Ishte njëra me, nuk e me shumë bukur bëqjellë, tha, po, profesor, kam pastë. Edhe një vajzë tha, po, kam pastë, në kopësht. Po, flasë para 15 vjetësh, ta shi kanë ndryshuar. Po, të Kanë ndryshuar. Por varet nga pedagogë, sa ma për të flasim të rinjve për këto gjëra, që ne, se këtu është avantaj... Po pedagogët me njëri tjetërin, profesor? Shkuqen, kur them në i termun kështu. Skuqen? Shkuqen. Po, shkuqen. Akoma shkuqen njerëz. Po, shkuqen. Kjo të regon që kanë erekcion shpirtëror, mendor, tabuf, nuk përdora fjallën ngrehje, përdora fjallën erekcion, unë mbrojta mbrapa fjallës së huaj. Unë mbrojta mbrapa fjallës së huaj. Ne duhet debatojme, ju duhet debatojme, në mbysni me pyetje. Parimi pedagogik në çdo fushë është, nuk ka pyetje idiote, vetëm përgjigjet mund të jenë të tilla. Po, skuqen kur ju pyesin, profesor? Jo. Jo, ma. Tu është problemi që një pjesë e pedagogjisë sonë është pedagogjia e helmuar me të rinjt, nga që nuk u flasim në mënyrë të drejtë për drejtë dhe nuk u themi ato që duhet. Ajo nuk është pedagogji, ajo është mizerabël, ajo është antipedagogji. Ç'është mentalitetit që dominon. Blendi është puna, unë nuk po them, në qoftë edhe sociologu, psikologu, të gjithë këta që kanë funksione thoni pedagogjia, po pyesni mjekën, jam i sigurt që as me mjekët nuk janë të hapur në bisedë. Jo, kene nuk ka të bura. Nuk ka të bura. Unë them të dalësh para një auditori, nxënësish dhe studentës e të flasësh hapët dhe të mos formuar dhe njohin terminologjinë. Megjithatë kanë ndryshuar shumë. Profesor Tupja, profesor Tupja kanë ndryshuar jashtëzakonisht shumë tani të dëgjojnë vërtet dhe marrin pjesë dhe kanë një kurajë të paparë në gjërat që thonë, në mënyrë të drejtë për drejtë. Ja dëgjojnë një zonjë Rista ty thotë se kur vinë njerëzit kanë ende vështirësi dhe kur komunikojnë me mjekun? Varet nga niveli, po ka që kanë edhe vështirësi. Është dominante edhe që kanë vështirësi? Jo, është minorancë, Ka ndryshuar krahasuar me njerëzit janë të hapur, i bëjmë pyetjet prezent me familjarët e tyre aty, jo vetëm gruaja në kontakt drejt për drejt me ginekologun, burri i saj,
shumë herë, do me thënë edhe me njerëz të familjes, kur i shoqërojnë në mungesë të burrit, vajzat janë të hapura dhe kur kanë nënën e tyre prezent, apo vjerën për të thënë ankesat, për të thënë çfarë i prekupon, ose pa mundësinë që kanë për të arritur ato që duan. Në Tiranë? Në Tiranë. Nuk e di. Tani do t'ju pyes jashtë Tiranës. Spotet publicitare rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek nëse do ta quaja me një fjalë seks nën moshën 16 vjeçare, pra nën atë që konsiderohet dhe limiti ligjor, një fenomen i cili po bëhet mjaft i diskutueshëm në pothuajse në pjesën më të madhe të vendeve të Bashkimit Evropian, por që padyshim meriton një diskutim dhe në Shqipëri, nisur edhe nga një lloj shqetësimi i vazhdueshëm që vjen kryesisht nga prindrit lidhur me atë që mund të konsiderohet, s'do doja të përdorja fjalën shturje, se do mshaj profesor Tupja, që lidhet me trinj, pra kryer raporte seksuale një moshë më të herët, sa ndikojnë ato tek shëndeti, gjëra për cilat kemi diskutuar në pjesën e parë, po i rikthem dhe një herë asaj pyetje që profesor Tupja bëri pak në fillim. Sa diferencë ka midis zonës urbane dhe zonës rurale në këtë drejtim? Sepse, që ju ndërpres, sepse të paktën duket sikur në zonat rurale raportet seksuale vini një moshë më të madhe, por tradicionalisht kanë qenë zonat rurale ato ku martesat bëheshin një moshë më të vogël. Pra po t'i referohemi traditës, duket sikur në fshat një vajzë 15, 16, 17 vjeçare martohej, kurse në qytet kjo ishte një moshë më të madhe. Ndërkohë ndodhe kundërta. Jo, vazhdon të jetë ky raport. Përgjithsisht martesat ose marrëdhëniet e hershme i gjejmë më shumë në vajzat e zonës rurale se sa ato të zonës urbane. Më shumë tek vajzat? Po të paktën kur vinë kene, vinë për probleme ose të një shtatzanie të padëshiruar që kërkojnë të bëni ndërhyrje aborti, ose kur vinë për të lindur fëmijë që pavarësisht se janë nën 16 vjeç, janë nëna të reja, quhen nëna tashmë ato, sepse e kanë pranuar këtë lidhje. Sepse tek ju vijnë vajzat. Po. Meshkujt nuk shkojnë, s'besoj. Sepse edhe këtu është një problem tjetër, që meshkujt nuk... Qënë të urologë. Dhe nuk shkojnë, këtu është problem. Dhe nuk shkojnë, thotë, jo, është çështje që nuk shkojnë teknikun përgjithësi. Në përgjithësi nuk shkojnë. Pra ju thoni që në zonat rurale është më ndjeshme. Është legalizuar lidhja në përqindjen më të madhe dhe ato vinë dhe kërkojnë ndjekje ginekologjike, obstetrikale, nëse janë shtatzana apo jo. Kurse zona urbane, normalisht, edhe në qoftë se vjen në marrëdhënie dhe kontakt direkt, vjen direkt vajza. Ndonjëherë pa shoqëruar me nënën, e gjen derën më kollaj, si më thënë, për të ardhur ke mjeku. Pra raporti me mjekun është më i thjeshtë në zonat urbane dhe ju kishin pikpamje tjetër, profesor? Jo, nuk jam kompetent në këtë fushë. Shoqërojnë shoqen për të qenë në krah, domethënë për atë problem, domethënë e diskutojnë problemin me shoqen dhe vinë për të marrë këshillën. Janë më të hapura. Djemt janë më të frenuar, besoj. Jo, ky raporti midis zonave metropolitane dhe zonave rurale është një duguri. Shikoni, është studiuar dhe herë të tjera ky fenomen. Shiko se flasim zona rurale, por kemi parasysh që ti ke edhe në kufit e qytetit, pra zonës urbane, një zonë që në fakt është një shpërngulje rurale. Ka periurbane, suburbane. Ato kanë një kulturë periurbane. Ka një kulturë tjetër të seksualitetit. Megjithatë, kur studiuar nga sociologët dhe nga seksologët gjithmonë edhe në Francë, kanë thënë që shiko, në fshat bëhet ai seksi i gëmushave, ai seksi seksualiteti periferik i tyre, jo se mungon, jo se është. Natyrisht, tipologjia e seksualitetit në Tiranë është krejt tjetër, sepse supozojmë, ajo që atje realizohet gëmushave edhe tjerë, tu realizohet në makinë, tu realizohet në automobil, atje realizohet, pra nuk është se mungon. Se kjo epidemi e përhapjes e seksualitetit në këto mosha, me siguri edhe në fshat, po të studiuar, ky fenomen dhe atje ka dhënë impaktet e veta. Kishte edhe një fenomen akoma më të frikshëm, i cili ndoshta nuk ka lidhje me këtë, në një studim të vitit 2000, mbaj mend atëherë të bërë nga një prej NGO-ve tuaja, rezulton dhe një numër i madh të femrave që ishin kthyer dhe trajtoheshin, që kishin punuar si prostituta, kishin ikur me dëshirë për t'i shpëtuar fshatit në një farë mënyre, pra koshiente për të fituar një jetë më të lirshme në qytet. Fenomen ishte shumë i përhapur në bazë përqindjes. Absolutisht, kjo ka qenë edhe këtu, është i studiuar, është e njohur, edhe ne kemi të pranuar që pjesa më e madhe e atyre që bëjnë
të themi punojësët e seksit me që se kam qeva të kështu, janë përgjithsisht nga zonat rurale, dhe ajo është rezultat... Të ikura me koshiencë për shpëtuar nga modeli nënës vetë, që e martojnë 17 vjeç, jetën po. E dyta, pamundësit që ka për të realizuar seksualitetin e vetë në mënyrë më të lirë, është më i kontrolluar fshati, natyrisht, me gjithë që thash ato pak për para, po si do qoftë, cenzura e seksualitetit është akoma e ashpër, dhe masat janë më të repta ndaj atyre që realizojnë këtë gjë, ndërsa në qytet është i pa mundur të kontrollosh, është brovnjan, është kaotik, është i pa disiplinuar. Askush nuk mund të mendoj se mund të bërë në kontrol në qytetet tilla që janë gjungla urbane të vërteta. Unë kam përshtypjen që më pak është i lidhur fshati me qytetin, më pak flitet për seksin aty në ato vende, por marrëdhënia erotike është shumë e bukur. Në Malëci jam e sigurt që marrëdhënia erotike është shumë e bukur dhe shumë e zbulueshme, në çdo kohë është e zbulueshme, sepse natyrisht se zbulon, çdo herë ti zbulon dhe e pranon ndjesit që ke, pavarësisht nga a duhet ta thuash apo s'duhet ta thuash. Historitë e barimëve dhe bareshave janë gjithmonë shumë bukura dhe shumë erotike. Kam frikë se janë thjesht historitë. Prandaj të më afër janë me qytetin dhe me informacionin dhe me atë se si duhet bërë, sepse një shembull mediatik na e tregon se si duhet bërë, aq më larg zbulesës natyrale shkojnë njerëzit. Dhe kam përshtypjen që në zona që janë më pak të lidhura me qytetin, të paktën këtu në Shqipëri, marrëdhënia seksuale është shumë e bukur dhe mund të shikosh edhe një çift që ka vite që jetojnë me njëri tjetrin dhe i ndrisin syt kur shikojnë njëri tjetrin, edhe pse natyrisht nuk e thon. Nuk e thon ose nuk thuhet kjo gjë. Ka një drejtë Ema. Them një farë sepse flas për fshatrat izoluara dhe në një kohë tani për tani ndoshta tani gjithmonë më pak. Se ishte natyra, shihej bleta tek lulja, qapi tek dhia, ishin bënte pjesë natyrë njeriu atëherë, më tepër se sot. Lidhja me natyrën. Pa diskutim. Ne kemi shprehje popullore erotike shumë të forta. Po, Biles, unë kam skeduar disa për një emision që lidhet me erotizmin folklor, janë fenomenale. Nga to kanë dalë nga një popull që e ka shiju këtë gjë dhe që e bën. Ju them nga njerëz studentëve me shaka. Bëjnë shumë të bukur atë pjesë. Studentëve me shaka. Ju e keni kthyer seksin në gjimnastik, gati po zvendçoni gjimnastikën vërtet. Po të vini re, domethënë gati e kanë kështu që shkojmë bëjmë një orë gjimnastik, në vend bëjmë një orë gjimnastik, bëjmë një seancë seksuale, edhe ajo ka të njëjtat konsum të energjisë etj. Domethënë po e umbet, si thua, magjin, po e umbet, si thua, po e umbet atë bukurinë e saj, pasionin, si thua. Edhe më shatë të mungon informacioni. Ky është një këndvështrim nga ana juaj, profesor. Çështja është që çdo shoqëri ka një model të ndryshëm të zhvillimit, se ne themi që kjo tani është ndryshe, po ndoshta këta kur të rriten do thonë njëjtën gjë për fëmijët e tyre, është një çështje që lëviz në mënyrë. Megjithatë të shqetësuar janë fakti që ka rënje, kurba është në rënje, kurba e erotizmit dhe dominimi i seksualitetit më shumë se sa ajo është në një farë mënyrë proces degradues, nuk është në një gjë shumë i gjatë, po hapo. Unë do thosha që dhe përballja e modeleve që ne kemi në familje na jep një erotizëm shumë të shtrëmbruar. Të paktën kur flas për brezin tim, nuk e di ju, po unë kur flasë për brezin tim, unë nuk mbaj mend shumë gjeste erotike të prindërve të mi. Nuk mbaj mend që të më jetë folur për seksualitetin. Që puthe babaj mama në shtëpi, është e tmerrshme të puthe babaj mama në shtëpi, domethënë të dhënia një puthje afektive në sy të fëmijës, ndoshta do ndillte edhe një pyetje nga mbrapa nga ana ime ose nga ana e fëmijëve. Ne nuk na ndilleshin pyetje, ne nuk na kanë ndiseshe një sensacion për erotizmin në atë kohë. Dhe pyetjet nuk mund të lindin kaq natyrshëm sa vërtet ne, edhe pse prindërit nuk merrin angazhim të na sqaronin për seksin, të paktën të lindte një pyetje. Si bëhet fëmijët? Se ke bërë këtë pyetje si lindën unë? Përveç se nga sjellja di dhe variante tjera që është stjetulla në barku. Ose nga barku. Në Francë në djemë ka gjetur mamaja mes trëndafilave, vajzat ka gjetur mes lakrave. Po, dhe këto sigurisht që kjo nuk mund të ngjallte një sensacion për ta mësuar erotizmin në një mënyrë krejt të natyrshme. Kjo një dhe dyta, sindroma e moseve, unë do dalin që këtë ajo pjesa e traumës infantile. Sindroma e moseve ka bërë që ta kthej seksin në një traumë. Mos kjo ka bërë që ta shohë penetrimin seksual ose dhe atë dëshirën fizike për të kryer marrëdhënie seksuale, e ka kthyer në një traumë për femrën edhe për mashkullin, po më shumë për femrën. Sepse humbja e virgjërisë është një mos që është thënë nga prindri. Të ndjerit të përjetimit të një kënaqësie seksuale që nga pastirma e deri tek ndjenjësia. Ishte mos derisa të martohesh, ishte ideja që mos derisa të djesh një burr. Sigurisht, ishte një mos kaq i madh
sa sigurisht që kjo do ishte një traumë. Çdo mos ka një turp nga mbrapa. Ishte turp të përjetojë kënaqësinë seksuale, madje edhe me veten, madje edhe kur të kapi ytat ndjes pasi shkreti, dhe kur të kapi me atë pënë që thua ti, edhe atëherë ti ndjeve një turp. Dhe është ndjenjë faj, jo vetëm turp, faj. Ndjenja faj, ndjenja turpit, të cilat në fakt të përjetosh këtë lloj kënaqësie që është kaq e bukur në atë moshën 14, 15, 16 vjeç, që prekja me trupin tënd, njohja me organet e tua, njohja e kënaqësisë dhe me raporti që ti krijon me trupin tënd, përpara se ti të njohësh tjetrin duhet njohësh një veten tënde. Krijimi i këtij raporti kaq të natyrshëm, po sigurisht që do sjellë traumë mbas një mosi kaq të madh. Sigurisht që ti nuk do përjetosh dot tjetrin, po s'përjetove dot veten tënde. Sigurisht që ti do ta fajsosh 10 herë veten tënde mbasi të ka fajsuar një herë tat. Po sot ka ndryshuar shumë ama. Sot nuk e di nëse ka ndryshuar shumë, apo jo, nuk e di nëse ka ndryshuar shumë, apo ndryshimi që ka ardhur është, domethënë, nuk e di se çfarë ndryshimi ka ardhur. Ky është frika ime më e madhe. Është një ndryshim, sepse nëse profesor Tupja tha që edhe në Francë një puthje ishte pak më e vështirë në rrugë, sot mund ndjesh sa duash njerëz që të puthen lirshëm. Meraku im më i madh është tek ajo gjimnastika. Problemi që kam unë është ky. Ndryshimi ka ardhur si pasojë e sigurisht që shoqëria, ambienti socializues, unendet e familjes shqiptare, informacioni, dizinformacioni. Ç'do të thonë dizinformacioni? Sot reklamimi ose le të themi përqasja e erotizmit sot vjen nëpërmjet pornografisë. Pjesën më të madhe të rasteve nuk po e përgjigjsoj totalisht. Nuk dua ta përgjigjsoj totalisht, por keqkuptimi që i bëhet sot seksualitetit lidhet shumë dhe sepse kufiri është kaq sotil për sot për adoleshentët, sa fatkeqësisht referencat janë shumë tek pornografia. Fatke të paktën në eksperiencën që kam unë me studentët e mi, kur flasin për seksualitetin, pa dashje e kalojnë tek pornografia dhe ka një nënqeshje ose qeshje. Domethënë, mendoj që studentët sot janë 20-21 vjeç, të paktën studentët që kam unë, ka një qeshje shumë të madhe kur sot flitet për vaginën, për penisin, për penetrimin, për gjoksin, për si zhvillohet fëmia, zhvillimi prenatal, dhe akoma sot qeshet dhe ngatrohet pikërisht ajo pikërisht mendja shkon direkte tek penetrimi ose tek pornografia, jo tek erotizmi, jo tek kënaqësia seksuale, jo tek partneriteti. Është instinktiv besoj erotizmi, nuk është një gjë që ndoshta flasin shumë, por unë po flas për te instiktit. Ka edukohet erotizmi, Ka për edukohet dhe unë flas për te asaj që është instikti. Me dialog. A mund të rrim akoma tek tema sociale, mund do them dy fjalë. Se dhe pjesë fundit të kështë, po. Po, gjithë frustracioni që t'i bjem shkurt i periudhës paktën të diktaturës që ne njohim, ka bërë ato që më pas janë shkatruar familjet, ose dhe nëse nuk janë shkatruar, shumë familje kanë jetuar në gënjeshtër, që do të thotë, ose më saktë njerëzit e pushtetshëm, gjithë pushtetin e tyre e kanë rivendosur në një raport sasior seksual. Dhe të tilla shembuj në mosjen mediatik qarkullojnë me shumicë në të gjitha tavolinat, në të gjitha ambientet, mos qofshin vërtet, por praktikisht kjo legjenda e femrës dhe e mashkullit pushtetshëm është bërë tani më shumë e... Në shumë të legjenda e... Legjenda e femrës dhe që duhet të bëj karrierë dhe e mashkullit pushtetshëm është bërë tani më shumë e... Po nuk ka lidhje vetëm me moshën ajo. Jo, dua të them këtë, brezi i atyre që e sollën këtë si traumë, kam unë përshtypjen, është brez që vjen nga diktatura. Në rast se një adoleshent është mbi 16 vjeç dhe nuk ka kryer raporte seksuale, si gjendet ky në raport me shoqërinë? Në qoftë se dikur një që bënte në moshën 16 vjeçare shifej ndoshta me problem nga shoqëria, një femër po flaset e meshkujt ishte më ndryshe, sot shndodh sikur mos kryej marrëdhënie seksuale. Shifet si? Dhe do të jetë i frustruar. Është e frustruar. Do të jetë. Sekundërse edhe... Ai që kryen klasë tek ne, klasë 7, ishte njëri, më duket, që kryen marrëdhënie, tjetër shikoni me admirim, ai ishte nxënës i dyshave, i treshave, asi. Po sot... Ne shikoni me rotë. Tek adoleshenti. Tek adoleshenti. Tek adoleshenti, më falë, se ndoshta ndërhyra në këtë pjesë, por që tek munden? Vetëm këtë pjesë në adoleshentë. Meqense në adoleshencë formohet pjesa e identifikimit social, që është shumë i rëndësishëm, shoqëria luan një rol mjaft të rëndësishëm te adoleshenti. Dhe në grupin e adoleshentëve, ai që kryen marrëdhënie seksuale më të hershme, shifet si model. Është modeli dhe i suksesshëm. Tek meshkujt. Tek meshkujt, po te femrat? Tek femrat shifet, po njësoj tek meshkujt është më intensiv, edhe tek femrat. Edhe tek femrat shifet njësoj. Edhe tek femrat, edhe tek meshkujt. Pastaj, se si shohin meshkujt femrën, kjo është një gjë. Flas tek femrat vetë. Tek femrat, po, shifet si femra më emancipuar, po tek meshkujt është më konkurrente.
ka më shumë kompeticion në raport me marrëdhënien seksuale dhe shifet si një arritje, burrëria, më i suksesshëm. Këtë nuk e vërtetojnë vetëm studimet këtu njëri jo, po studimet andaj e vërtetojnë që gjithmonë mashkulli më popular ose ai që është më i suksesshëm në shkollë ose në klasë, është ai që ka eksperienca seksuale më të eshur ose që ka të dashur. Unë nuk mendoj se ky panseksualizmi që ka kapur shoqërinë dhe fëmijët tanë në këtë periudhë, edhe që ka ca deformime, edhe të karakterit mediatik, edhe nga opinioni, edhe fakti që tema e seksit është bërë tani një temë qendrore e përgjithshme, sepse fundi jetojmë në shoqërinë e qejfit, si quhet shoqëria moderne, dhe tema e seksualitetit është temë e pranishme. Nuk është kaq e madhe, nuk është kaq e pranishme. Unë mendoj që çështja e raporteve të individit të fëmijës me seksin është një raport krejtësisht individual dhe intim, që buron nga motive të brendshme. Jam dakord, presioni shoqëror, jam dakord. Ne jetojmë në grup dhe presioni shoqëror për shkak të modës, për shkak të imitimit, për shkak të kompeticionit. Tendencë nuk ke që bën, ky është problemi. Jo, unë mendoj kështu Blendi. Problemi është nëse një person që fizikisht nuk është i pjekur akoma, në trysninë e shokëve dhe të shoqeve, të modës, që tha profesori, të kultit adhurimit që ndodh, hynë një marrëdhënie ndoshta edhe kur nuk është i përgatitur vetë. Megjithatë besoj që ka besoj që ka 47% janë bërë një anketë dhe kanë treguar 47%. Është si puna atij që kur shkojnë shokët, më mend ka disa shkojnë për t'u lar, edhe ai që s'dinot nga sikleti i shokëve që futet dhe ai përpiqet. Por unë mendoj që jam i bindur edhe nga njohjet personale që ka me fëmijë të kësaj moshe. Unë vërej që një pjesë për e këtyre kanë parime morale vetjake shumë të mira, që burojnë nga edukata familjare, që burojnë nga edukata fetare, që janë nga moraliteti i tyre dhe absolutisht e ruajnë identitetin e tyre, nuk e di, mund të kenë parime morale që ta çojnë virgjinin në shtratin. Edhe kjo puna e edukatës fetare është shumë e diskutueshme. Se dje po e diskutuar jashtë sa MDK, edhe brenda katolicizmit për shembull, po marë Kubën dhe po marë një vend tjetër. Varet shumë edhe nga zonat dhe nga kulturat përveç se nga edukata fetare. Dhe shumë liberale raporti ose seksi në Kubë, që është një vend katolik i mirëfill, domethënë një besimit fort, nga një edhe diktaturë mbi të gjitha në raport me një vend tjetër. Një rast shumë i vogël, po shumë i vogël. Në Egjipt doja të ndroja aparat dhe përpara me ishte një zonë egjiptiane në Kairo, ishte me atë veshjen e tyre karakteristike me shamin të lidhur në kokë, jo krejt, po vetëm mbuluar flokët. Jo me burkën, vetëm me shamin. Po, dhe ai zotëria polici që ruante, siç ka gjithmonë në Change ka një polic dhe ai dhuron asa një lule dhe se çfarë i thot. Dhe unë e pyes çfarë i tha. Ti je si lule, merre këtë lule. I thotë. Po, t'ju bëj një pyetje tjetër, sa veta ju propozuan të martoheshit në Egjipt? Për vetë, se duke shënë si mua jo. Ju thoshin ata që kam një grua, po hajde të martohen. Aty kishte eros, më tonë komplimentin ta jepnin, dhe ishte të mos besosh. Bota arabe ka një kod tjetër, se është e kulturës. Për këtë doja të thosha. Bota arabe ka një kult tjetër, kultin e parfumit, kultin e lulles. Jemi vetëm vend ku fjala trup dhe turp janë të njëjtat gërma. Të njëjtat gërma. Rastësi nuk e di. Ky është përkim. Përkim, po, Dakani për përkimet e fjalëve, Freudi. Atëherë do doja t'ju pyesja rolin që duhet luaj familja, por me njërë spotet publicitare dhe me njërë në pas pjesën e tretë, do pyes se çfarë roli mund të luaj familja në këtë drejtim. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë pjesë të tretë, një emisionit titulluar në mënyrë simbolike Seks në moshën 16 vjeçare, që lidhet me fillimin e më të herët raporteve seksuale tek adoleshentët, një problem i cili nëse mund ta konsiderojmë problem, po diçka që mjaft e diskutueshme, nëse kthehet në një problem apo përkundër, është diçka që ndikon pozitivisht. Po e nis me ju, doktor, çfarë roli mund të luajë familja në këtë rast? Cila do ishte këshilla më e mirë që një familje mund t'i jepte adoleshentëve, apo fëmijëve apo të afërmve adoleshentë? Familja duke pasur raportin spiritual shumë të afërt me fëmin, e ka shumë më të lehtë dhe më thjesht komunikimin. Dhe më të thjesht komunikimin, se sa auditori i klasës ku një mësues, femër apo mashkull që jep atë lëndë, të komunikoj njëherësh me të njëjtën gjuhë që të kuptohet nga 40 nxënës. Kështu që ka rol, por nga një shpjegimi në kolektiv ngjit më shumë se sa shpjegimi vetëm për vetëm. Ngjit më shumë, domethënë është më bindës. Është më bindës, është të shpjegosh për seksualitetin do shumë ngrohtësi dhe do shumë afërsi. Cila mund t'ishte këshilla më e mirë që mund t'jepte një prind fëmijës adoleshent? Cila mund t'ishte? Këshilla më e mirë është kjo, që mosha jote duhet gëzuar me të gjitha që i takojnë asaj, që nga përkëdhelit, që nga ngrohtësia e fjalës, ngrohtësia ose kënaqësia që t'jep prekja me shokun, me shoqen, me kolektivin. Letra që çoj profesor Tupja,
por çdo gjë duhet bërë deri në atë mas që ti të ndjesh dhe vete respektuar, të kesh edhe një shok ose një shoqe që të shikon po ashtu të barabartë me veten. Jo të përfitoj nga një moment të themi mbase edhe pije, stimulimi në një ambient, do me thënë ku ti nuk ruan dot mbase atë vetë përgjegjshmërinë për lëvizjet dhe përgjegjësinë që ke me veten për të abuzuar dhe për të shtyrë drejt një marrëdhënie seksuale. Mosha duhet cilësuar. Je në një periudhë rritjesh, jo këtë që ke për këtë periudhë e moshën që ti takon kësaj periudhe. Do vi momenti që ti do shijosh dhe më bukur, po të përgatitesh nga ana shpirtërore kaq bukur dhe me këtë informacion, i ke gati dhe i shijon më mirë gjërat kur ti ke arritur dhe pjekurin. Dili, çfarë duhet thotë familja? Çfarë duhet flasin? Gjykimin tuaj. Unë me prindi për shembull kam pas një raport ose s'kam pas asnjë raport. Domethënë nuk kam parë absolutisht asnjë informacione. Tash që jam mama, kam djalë, do ishte, nëse do kisha vajzë, do i kisha më kollaj të shpjegoja për raportet, për marrëdhëniet. Me djalin, me thënë drejtën, do mundohem, ka filluar pyetjet, domethënë fjalën seks e njeh vetëm ti e seksi dhe jo çfarë ndodh. Sigurisht avash, nuk kur të vi momenti, besoj... Po të shofi Johnny Bravo, në ashtu do thotë. Ndërkohë që edhe televizioni është një edukim goxha... Po, padyshim. I rëndësishëm, sidomos edhe filmat vizatimor, nuk po flas, me që ato shef, ata puthen gjithë ditën, dashuria që jep, do mundohem që ta rris edhe me dashuri për femrat. Por në filmat vizatimor, akoma dashuria e ka të tisin normal që vjen. Po, kështu që unë jam akoma në fazën e parë, do lexoj shumë kur të rritet dhe pak. Profesor? Unë mendoj që Blendi, janë disa institucione shumë të rëndësishme që mund të ndikojnë në disiplinimin në thonjzat të seksualitetit fëmijëve, natyrisht familja mbetet absolutisht kryesorja. Dhe unë mendoj që do të ishte shumë themelore... Me gjitha të më falë, unë këmgull dhe njerë që ndoshta edukimin shkollë, kur është një kolektiv më i madh, është dhe më bindës, se puna veç e vesh është në njerë, kur të thoshte familja diçka e kështë vështirë, t'ja për cilje shokve, kur e thoshte mësusi. Duhet të napur gjëra, duhet të napur. Edhe për shkak, ndodh një gjë, shiko, ndryshimi... 50 vjetë su tha napur, nuk hapën e shkuaj gjërat. Ndryshimi i tipologjisë së familjes tonë nga një familje tradicionale, konservatore, që nuk e zinte asë në gojë me 2 dekada, nuk është kaq kollaj. Po të vini re, dialogu i prindërve me fëmijët për seksualitetin e tyre është dialog me mes. Është dialog me mes. Problem të vështirë, në falë, kemi pas një raport shumë vështirë me seksin dhe para komunizmit, ka qenë një vend relativisht i pa izoluar. Absolutisht, tradicional kemi që në këtë pikë. Në këtë kontekst do të thosha që në qoftë se duam të ndikojmë në edukimin seksual të fëmijëve, në humanizimin e marrëdhënieve, në vlerësimin e personalitetit dhe trupit tyre, duhet komunikuar. Të edukosh së pari do të thotë komunikosh në familje. Kjo do të thotë hapur, prindi duhet flas me fëmijën. Duhet flas për të gjitha proceset fiziologjike që ndodhin, për ato ndryshimet që janë dinamike, sepse ai nuk e kupton çfarë po i ndodh nga brenda. Duhet folur. Pra, komunikimi është i domosdoshëm. Së dyti, unë them që shumë i rëndësishëm është dhe shembulli. Është moraliteti i familjes. Ka një stof familja. Ai stof buron nga familja dhe me siguri me atë stof vishet... Ndikon shumë familja në të rast? Ndikon shumë. Është një theme, sepse në fundit, nëse do rrëzohet dhe themeli edukativ i familjes në këtë fushë, e ardhja do jetë e frikshme në fushën e seksualitetit. Prandaj them që këtë duhet ta çmojmë shumë. Është kryesor. Ema? Ka pa mendim duket. Jo, atë po mendoja, shpesh mendoj dhe vjen keq për brezat më parshëm, që të cilët ndoshta nuk e kanë dot as, edhe pse janë martuar, nuk kanë mbritur as të kuptojnë se çfarë është marrëdhënia seksuale dhe të gëzojnë. Për kushtet ekonomike që kanë jetuar shtëpi të vogla, goja duhet lante të shplante, shpesh e mendoj këtë gjë dhe vjen shumë keq. Unë nuk e pa, fal Zotit, nuk e pata, e mbylla kaq. Po ato po reflektoja kur më the që ka për pamendje. Një familje me 8 veta, në 2 dhoma e kuzhinë, ku gjithë familja ftinte në një dhomë... Me tektull. Nuk bëhet fjalë për tektull mirë, po ku flinë me një dhomë, 5 veta. Po. Mos harrojmë që të kishte eros në shtëpi, as nuk bëhet fjalë. Për fat mirë, patëm shansin që të jetojmë një rini ndryshe edhe një marrëdhënie. Do doja me pak fjalë që ky brez që vjen, ti shijoj etapat. Ashtu siç janë. Këshillaj do t'i jepja unë. Përveç asaj që... Nga ana e normalitetit besoj që po. Sa i ka qenë anormalitetën, nuk ka qenë. Edhe unë këtë besoj, domethënë sepse pastaj varet se ku të bie jetosh dhe në çfarë periudhe të bie jetosh. Edhe këtë nuk e ke dot në dorë. Ajo që do doja unë përveç asaj që në familje shihen gjërat, pra jo gjithmonë flitet, por familja dhe mënyra se si sillen prindrit, se si komportohen me njëri tjetrin, se çfarë opinioni kanë për një emision televiziv apo një film,
Edhe ashtu mundet i edukosh fëmijët, jo me leksione direkte. Këshilla që nëse mua më e merr vetvetiu fëmijët edhe kur nuk ja thua. Sepse bëhet mënyrë të jetuar, i shembullin e kenë familje, këshilla do të ishte provoje bëje kur t'jesh gati. Profesor? Kur fëmijët pyesin si bëhet, si linda unë kam lexuar, për këtë kam lexuar një libër. Edukat seksuale për fëmijët 3 deri në 5 vjeç. Nëna merr një vazo i thotë, "Çive këtë vazon? Ka lule këtu?" "Jo, s'ka." "Tani ti ndali lulja këtu, shive këtë, kjo është fara. Kjo duhet futur në vazo." Nëna fut gishtin. Te dhe e fut fara, por kjo nuk do mbi, nuk bëhet lule pse? Se do ujë, do të vatitur. Kur mbin bima, fëmijë trekosh me durim, kështu bë, kështu ke lindur dhe ti. Babi yt e kishte shkuar, futi një farë të trupi mamit. Dhe ajo mbiu, mami e ujiste lulen. Po kur të kam pyetur për të parë, si ke thënë, thuaj drejtën. Shiko, fëmijët e mi, djali i parë nuk më pyeti dot sepse në moshën 3 vjeçare u ndava nga jama unë edhe ai ku në Kanada pastaj. Djali i dytë më ka pyetur kurrë, do më pyesi kurse është me handicap. Që se kam pas këtë dhe në kjo anë flas, më thonë ke kollaj flasësh, është e vështirë. Këto janë gjithë probleme shumë të vështira. Unë jam dakord me profesorin, familja duhet mbetet në mos baza e edukimit një nga faktorët bazë. Sepse shoqëria ka kontakte. Të bombardon. Dhe duhet dialoguar me të rinjt, pa diskutim. Ne të vjetët kemi... Po ju thatë që e bëni dhe me studentët. Pa, sigurisht. Më pyesin për shumë gjëra. Pra, ne kemi përvojën, ata kanë nevojën. Dhe nga nevojë do nxjerr përvoja jonë, edhe përvoja tyre re. Prandaj duhet dialog, por duhet vënë vendin e tyre, duhet folur hapur me shembull personal. Unë isha kështu kur isha i ri. Kisha këtë 1, 2, 3, por kisha edhe këtë. Ju si e shikoni? Po kjo është një kontakt i vazhdueshëm që do të mbajtur, duhet ndigjuar të gjithë të rinjt, pa diskutim. Dhe të rejat dhe të rinjt, më falni. Faleminderit profesor Denada. Unë nuk e di nëse duhet ta nisim me procesin e vazës, po një gjë ju mbështet jashtëmase. Ajo që ndodh është kjo, procesi i komunikimit të seksualitetit të njeriut nuk fillon në fakt në familje, që është një nga faktorët socializues më të rëndësishëm për fëmijën. Nuk fillon? Nuk fillon në një moshë ku fëmija fillon dhe piqet seksualisht dhe ne fillon me flasim për seksin. Seksualiteti fillon në një moshë shumë të hershme. Studimet kanë treguar që ne shpesh i shohim për shembull prindër të rinj që lahen me fëmijën e tyre krejt nudo. Dhe fëmija i vogël shef seksin e babait apo mamas ose trupin e tyre. Është çështje dhe kulturash. Është çështje kulturash, po nuk është e rastësishme. Nordikët e kanë ndryshe, vendet tjera kanë ndryshe. Nuk është e rastësishme. Nuk është e rastësishme. Të njihesh me seksualitetin, domethënë njohja me seksualitetin fillon në një moshë shumë të hershme. Dhe Freudi nuk është se ja futi krejt kot. Për ata që e kritikuan dhe thanë që folën pak si shumë për seksin. Po sepse seksualiteti ne lindim me një seksualitet dhe me një energji seksuale, ne lindim me këtë erosin ton, se është jeta, me këtë energji, me këtë libido, që është jeta e njeriut, dhe është krejt e natyrshme që prindrit të ndjehen të çliruar, që në moshë të vogël të mund të komunikojnë me fëmijën, edhe për këto gjëra të cilat janë mjaft të rëndësishme dhe shumë jetike që të mund të japin pastaj një jetë të shëndetshme seksuale që shumë domethënëse për adultrin. Megjithëse shumë e thjesht nuk është, kam përshtypjen, sepse dhe njerëzit që flasin për këto probleme gjithmonë kanë një ngurtësim. Nuk është e thjeshtë, ne këtu jemi për t'i inkurajuar. Falenderit. Atëherë ju falenderoj të gjithëve, të nderuar teleshikues, duke falenderuar edhe në emër të 6 të ftuarve, ju që na keni ndjekur, ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim, do rishihemi sërish nesër në mbrëmje, natën e mirë dhe mirupafshim.